Viti mësimor 2021-2022 po shkon drejt fundit. Një numër i lartë nxënësish të shkollave të qytetit e kanë zhvilluar procesin mësimor me turne gjatë gjithë kësaj kohe. Dy shkollat e mesme të përgjithshme dhe ajo sportive janë shembur, ndërsa objekte të tjera mësimore janë në pritje të rikonstruksionit pas dëmeve të pësuara nga tërmeti i fund nëntorit 2019. Kështu, nxënësit e shkollës 9 vjeçare 14 nëntori edhe këtë vit e kanë zhvilluar mësimin me turne pas dite në ambientet e shkollës që mal mici. Drejtuesja Merita Kuçi konfirmon për Adrianet se mbetet në pritje të rikonstruksionit të godinës së dëmtuar nga tërmeti. Unë jam në shkolla që zhvilloj mësimin në turnin e dytë. Jemi të akomoduar në mjediset e shkollës në vjeçare që mal mici, që është një shkolla re, faktikisht dhe ofron gjithë kapacitetin e duhur edhe për numrin e nxënësve dhe si bazë mësimore dhe vazhdo normalisht. Jemi më mirë se qishim vjet, meqense jemi në shkolla që jemi në mbetemi në pritje për rikonstruksionin total dhe njëherë të shkollës për shkak të dëmtimeve të tërmetit të 26 nëntorit 2019. Dëmtimi i godinës së shkollës 14 nëntori ka bërë që nxënësit ta zhvillojnë mësimin me turne, ndërsa nuk ka afate të përcaktuara se kur do të nisë rikonstruksioni i saj.